ka qenë traktati i forcave, traktati i forcave nukleare me rrezet të ndërmjetme, veprimi. Dhe në ky traktat, ndalonte përdorimin e këtyre raketave me rrezet ndërmjetme dhe veprimi, për këtë arsye se janë shumë të rrezikshme, pra nuk të jep kohë dhe mundësi që ti edhe të arrish të ruhesh prej kësaj, pra të shpëtosh në vendin që kjo bie. Por në 2017-ën Trumpi doli nga ky traktat. Sepse ka qenë traktat midis Rusisë dhe Bashkimit dhe Shtetet Bashkuara. Po, Trumpi u tërhoq nga ky traktat në vitin 2017. Dhe prej vitit 2017 Rusia filloi prodhimin e tyre raketave, por në atë kohë prodhonte, si më thën, 4-5 raketa në vit. Ndërsa prej prillit të këtij viti ka filluar prodhimi në seri dhe arrin të prodhojë 5 deri 6 raketa në muaj. Dhe llogaritet që sasia aktuale e tyre gjendje mund të shkojë 60 deri 80 copë. Do të mjaftoni vetëm 10 copë, 4-5 copë të tilla për të goditur, për të shkatëruar gjithë Evropën. Pra nuk është se do të duheshin shumë për këtë punë. Por bazat ushtarake në Europë, po themi. Absolutisht bëhet llaf për bazat ushtarake. Do të kemi një parasysh që kur është lëshuar dje kjo raketë, Shtetet Bashkuara të Amerikës 30 minuta përpara lëshimit të raketës kanë njoftuar Shtetet Bashkuara të Amerikës. Për arsye se të kemi të bëjmë një raketë ndërkontinentale balistike, dhe në momentin që kjo rrëshohet, Shtetet Bashkuara të Amerikës nëpërmjet sistemeve satelitore të tyre arrin ta kapin lëshimin e kësaj rakete, dhe kur rrëshohet një raketë balistike, të krijohet ideja sikur Rusia do lëshoj bombë nukleare, sepse me këto raketa përdoren kryesisht për lëshimin e bombave bërthamore. Dhe për këtë arsye Rusia dje e ka njoftuar Shtetet Bashkuara të Amerikës 30 minuta përpara lëshimit që po lëshojmë një raketë balistike, por nuk është bërthamore. Pra është konvencionale, është me mbushje konvencionale në mënyrë që të mos e merrte Shtetet Bashkuara të Amerikës sigurisht e bombë bërthamore dhe në të njëjtën kohë Shtetet Bashkuara të Amerikës të lëshonin bombat e tyre, pra të mos shkonim në një konflikt bërthamor. Dhe dje po dje Putini e ka bërë të qartë, ka dalë një deklaratë televizive duke thënë që në çdo kohë që do lëshojmë një raketë të tillë, neve do t'i njoftojmë edhe aleatët, edhe armiqt 20 minuta përpara që ta boshatisin bazën të cilën ne do ta godasim në mënyrë që të mos shkaktojmë dëme në njerëz, as civil dhe as ushtarak. Por thjesht për treguar që neve godasim për arsye se edhe pse i njoftojmë përpara, nuk kanë kapacitete për të mbrojtur nga kjo raketë. Pra kjo tregon një superioritet ushtarak karshi gjithë perëndimit në këtë luftë që po ndodh. Po çfarë do bëj tani se kjo puna që Biden i lejoi përdorimin e ata kamsave u pasi, domethënë, futje në një fazë të re të luftës, gjithashtu dhe Britania, po. Kjo është bërë për të kjo përdorimi kësaj rakete është bërë që detyroi Shtetet Bashkuara të Amerikës që të tërheqë specialistët e saj për mos të përdorur këto raketat Atakams. Pra, të vazhdoi lufta në formën konvencionale siç ishte me ato raketat Atakams me rrezet shkurtë veprimi që janë deri në 160 kilometra, pra që nuk shkaktojnë dëme në territorin e brendshëm të Rusisë, por bien vetëm në territorin brenda Ukrainës, në atë territor që kontrollohet tashmë nga Rusia. Dhe duke qenë se ta specialistë që i përdorin këto janë specialistë që varen direkt në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra, pavarësisht se funksionojnë si kontraktor, të mos i përdorim për patjeve të urdhë që të mos lëshojnë më raketa të tilla, dhe në rast se nuk lëshojnë edhe Rusia nuk të lëshoj. Por ka një opsion që Rusia në rast se do të vazhdojë përdorimin e raketave Atakams me rrezet gjatë veprimit dhe raketave Shadow që kanë përdorur Ukraina si tot 3-4 ditë, atë Rusia mund të godasi dy baza ushtarake që po përdoren si baza për si baza logjistike për të furnizuar Ukrainën me armatim, dhe këto baza janë ndërtuar në Moldavi. Dhe Moldavia nuk është pjesë e NATO-s. Pra, çfarë do lloj goditje që Rusia të bëjë drejt Moldavisë, NATO nuk mund të ndërhyjë dhe nuk mund të aktivizojë nenin 5 dhe nuk do të quhet se ka goditur NATO, por ka goditur dy baza në Moldavi, të cilat janë baza që përdoren nga NATO, por duke qenë se ajo nuk është në NATO, atëherë automatikisht nuk e bën, nuk shkojmë drejt një konflikti bërthamor, se një konflikti luftës tretë, po thjesht do të mbetet një konflikt rajonal në baza konvencionale. Pra, kemi arritur në pikën që Çfarë mendoni se do bëj Perëndimi tani, sepse u pasi përshkallëzim lejimi i përdorimit raketave nga Ukraina, ndërkohë patëm si kundërpërgjigje për herë të parë, jam dakord në kuptimin ushtarak të Rusisë të përdorimit të kësaj rakete interkontinentale. Në çpik të konfliktit jemi tani dhe çfarë mendon se do, domthonë, si do t'i kundërpërgjigjet Perëndimi? Unë nuk besoj që Perëndimi do të kundërpërgjigjet, për arsye se kundërpërgjigja vetme është një përshkallëzim i madh, pra përshkallëzimi i madh është përplasje me Rusin. Pra këtu nuk kemi ose shkojmë në një përplasje konvencionale me Rusin,
ose perëndimi bën sikur nuk ka kuptuar dhe pa u ndjer nuk lejon përdorimin e raketave për arsye teknike të ndryshme. Dhe vazhdojmë kështu siç jemi në këto kushte që jemi. Derisa të vi Trumpi dhe pastaj të shohin se si palët do mund të merren vesh ose do mund të bisedojnë me njëra tjetrën. Pra kjo ka për të ndodhur, nuk është se mundohet. Çdo lloj përshkallëzimi tjetër tashmë çon drejt në konflikt të direkt ndërmjet NATO-s dhe Rusisë. Dhe në rast se do të kemi një kundërpërgjigje të perëndimit në çfarë do lloj forme tashmë ndaj Rusisë, ndaj këtij veprimi të Rusisë, pra vërtet lla për kundërpërgjigje ushtarake, jo për kundërpërgjigje politike. Që mund të ishte politike, që mund të ishte dritan. Po një kundërpërgjigje ushtarake mund të ishte vendosja e trupave të NATO-s në Ukrainë dhe përballja e tyre me Rusinë ose goditja e ndonjë objektivi rus. Po pse fjala vjen, bomba të tilla nuk ka në, le të themi, Shtetet e Bashkuara Amerikës apo Europa, të cilat Europa mund t'i përdori përmes Ukrainës për të goditur në Rusi? Jo. Nuk ka ndonjë ekuivalent të kësaj bombe? Jo. Jo, nuk kanë ekuivalent të kësaj bombe asnjëra fal. Përveç Rusisë, pra Rusia dhe Shtetet e Bashkuara kanë, por Shtetet e Bashkuara edhe këto nuk është se i kanë me shumicë. Pra, sepse nuk janë bomba të cilat janë, nuk janë raketa të cilat janë prodhuar me shumicë, sepse është është menduar që këto raketa do të përdoren vetëm për të goditur me mbushje bërthamore. Për këtë arsye, sasia e tyre nuk është shumë e madhe, pra është e limituar edhe në Rusi edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mund t'i lëshojnë këto raketa nga Evropa, sepse për t'i sjellë dhe për të kryer lëshimin e tyre nga Evropa ajo duhet një lëvizje shumë e madhe e gjithë sistemit tyre dhe do të merrte diku rreth 4-5 muaj derisa të instalojë për të lëshuar të paktën 2 ose 3 copë, dhe jo më tepër. Por nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mund të lëshohen drejt Rusisë, për arsye se do të kishim në konflikt të drejtë për drejtë midis Rusisë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Evropa nuk ka raketa të tilla, nuk ka asnjë raketë tjetër që ta tejkalojë këto ose të përgjigjet në të njëjtin nivel kësaj rakete. Kështu që ne them që do të mbetet në këto nivele që jemi, pra Evropa e përshkallëzoi, Perëndimi përshkallëzoi, Rusia u përgjigj përshkallëzimit me një shkallë më lart, pra është njësoj si shiko, kemi të bëjmë me një lloj pokeri. Në poker dikush hedh dhe bën bluff, pra Perëndimi bën një bluff. Çojnë atë dhe shikojnë më. Atëherë, deri tashti, të gjitha bluffeve të Perëndimit, Rusia nuk i është kundërpërgjigjur. Në një moment caktuar vendosi që këtij bluffit ti përgjigjet direkt, pra në rast se ti los poker dhe të gjithë ata që losin poker edin ti hedh dhe shton sasinë e lekëve dhe duke thënë që unë hedh to se kam karta të tjera, ndërkohë që ai tjetri e di çfarë karta është dhe i vjen kësaj sasie dhe hedh edhe më tepër se ty, atëherë tashmë ti e ose ti përgjigjesh bluffit atij tjetrit ose do të rriqesh dhe do vazhdoj loja aty ku ishte. Pra ti është një poker po që kushton jetë njerëzish. Pra ta konsiderojmë domethënë tani aktualisht deri në datë 20 mendon se nuk do ketë përshkallëzim apo kundërpërgjigje nga Europa apo Perëndimi ndaj Rusisë nëpërmjet ndonjë vendimi tjetër, fjala vjen. Shiko, vendime politike mund të merren, por nga vendimi deri në veprimin nuk do të merren veprime. Pra Evropa dhe Perëndimi mund të marrin vendime politike, thotë neve do japim këtë, do japim atë. Por do t'i vëre një limit kësaj dhënie. Pra do thotë do japim në 2025-ën, duke ai lënë Trumpin në dorë.